Unë si Ministrë e Financave, normalisht me përkrojën e qeverisë, qysh ditë e para të punës, kemi reflektue në përkrojën e kësoj kategorie, e dim që dhimbjet dhe vujtjet e kësoj kategorie nuk kompenzohen, po kjo është shaj i refleksionit të institucioneve që sa do pak bojmë përpjekje t'ja uzbusëm të dhimbje dhe t'jemi përkrahje të kësoj kategorie. Këtë vit e kemi ndoa një shumë, të caktume, jemi t'gatshëm që prap të ndihmojmë, ndërsa prej vitit 2018, pasi që buxheti është aprovuar në qeveri, do t'jepë edhe publik në vefaqen e Ministrisë së Financave dhe është vi e rregullt buxhetore me kod veçantë për këtë kategori shumë të respektuame dhe shumë ndjeshme. Aty është një shumë, por në proces e sipe, varësisht që do të zhvillohen procesi, sa do të përparoj procesi, një jemi të gatshëm që t'jemi në përkrahje dhe t'jemi në mbështetje të vazhdueshme për këtë kategori dhe për gjithë njerëzit që merren me këtë çështje, pjesa dërmuese tyne në baza vullnetare. Unë ndjej dhimbje për këtë kategori edhe jam ministri parë i financave që ndoj mjete për këtë kategori. Edhe për kryu një obligim edhe institucional, edhe njerëzor. Sa i përket numrit, unë nuk e përcaktoj numrin, e kumë thonë edhe por i përsëris. Për mu është e dhimbshme rosti edhe kategoria. Numri përcaktohet në bazën e procedurave dhe përcaktohen ata që janë të punu edhe ata që janë përgjec. Ne kemi siguru një fond, i cili është pjesë e buxhetit Kosovës, dhe sot publikisht po deklaroj se në rast se fondi i propozum nuk është i mjaftushëm, ne morëm obligim që këtë fond në çdo kohë vitit ta përputhëm me nevoja që do të paraqiten. Pensionin do të propozohet prej komisionit, prej Ministrisë Linjes, prej aty në që janë përgjec, numri do të caktohet nga ta që janë të punue, për momentin në buxhetin e vitit tashëm është propozue një linjë buxhetore 1 milion euro. Dhe po deklaroj se po që se kjo shumë nuk është e mjaftushme, në çdo kohë të vitit, ne si qeveri, morëm obligime për me sigurue fondin e mjaftushëm. Tani 18 vite pas luftës, për herë të parë, këto kategoritë të dalën nga lufta, pra viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, po e marrin kompenzimin i cili parashihet me ligjin për vlerat e luftës. Natyrisht që ky kompenzim nuk do të thotë anashkalimi këtë aty në vujtjeve ato që i kanë pasë, po mbi gjitha, për mes këti kompenzimi, shteti po të regon që ka përkujtesje, po ja njeh vujtjen atyre që mbi gjitha ka qenë kërkesë gjatë këtyre viteve. Ne gjatë takimi që patëm me ministrin, patëm mundësi me bisedu edhe rreth mënyrës së procedimit edhe funksionalizimit të Komisionit Qeveritar për dokumentimin dhe verifikimin e viktimave të dhunës seksuale dhe ndihem mirë që patëm një bashkëpunim sinqert, një derë të hapun, ku u diskutua edhe mundësia që çdo moment kur në qoftë se numri edhe i këtyre personave që do të atakojnë këtë komision do të rritet, ministri do të jetë fleksibel i gatshëm për ta ndihmuar dhe për ta reviduar buxhetin dhe për ta shtuar në qoftë se nevojat janë më të mëdha.